rikthehemi në këndin ton të gatimit për përgatitur pastichen me thjerrza. Do ta tregojmë edhe një herë si filluam dhe në çfarë faze jemi, apo jo Katerina? Po, i lam tek qepa. Tek qepët, në fillim fare kemi hedhur qepën, të cilën e lam 1-2 minuta për të kavërdisur. Më mbrapa kemi shtuar këtu thjerrzat, të cilat thjerrzave u kemi bërë një përpunim paraprak, ashtu siç thash, i vendosim në fillim fare që të heqim atë ujin e parë dhe pastaj më mbrapa i lëmë të zihen për 10 minuta dhe i kemi gati pastaj kur i kullojmë për të vazhduar të shtuar këtu tek qepa. Kemi gavërdisur edhe 1 minutë ose 2 minuta, më thuash thjerrza, s'ka nevojë domethënë të vazhdoj shumë gavërdisja e tyre, procesi. Shtojmë më një herë domatet të grira në rende, gjysmë luge salcë të kuqe, dhe kjo është sipas dëshirës, nëse duani ta shtoni, por sigurisht që një bashkëpunim i domateve dhe i salcës na i bën më të shishme dhe na merr edhe një ngjyrë të mirë. Gjithashtu, më mbrapa kemi shtuar gjethen e dafinës, piper, kemi rreguar me krip, sipas dëshirës mund të shtoni një koncentrat pule, sepse e bën shumë të shishme. Dhe jemi tani jemi në një sup me thjerrza. Po, gjithashtu, gjithashtu shiko këto thjerrza se sa të mira bëhen dhe sa të ashtu dhe një gjysmë gote ujë për të bërë një zierje dhe e kemi gati. Nuk duam që të na ngelen me lëngje, duam të jetë kështu si një lloj pureje ose tamam ashtu siç bëhet mishi i grirë. E kemi përfunduar dhe këtë gjë e kemi gati. Më falni këtu, neve harruam të themi sepse siç e shikoni këtu ka mbajtur uthullën, kemi hedhur 2 lugusu edhe një gjysmë luge të kafes sheqer. Sheqer për salcën, po, për neutralizimin. Pra gjithë këto përbërësit na bëjnë një salcë shumë të mirë, pra një salcë të mrekullueshme për të shtuar tani tek makaronat. Më mbrapa fillojmë, kemi vendosur gjalpin për të shkrirë, shtojmë këtu edhe miellin. Çka do të thotë që jemi gati për të përgatitur për përgatitur bechamelin, po. Pra e përzim, duam që mielli të na marrë një ngjyrë ari, siç themi neve këtu në kuzhinë, po jo vetëm, duam që ajo të heqë erën e miellit. Dhe kjo është ideja për se neve bëjmë këtë përpunimin e parë të miellit me gjalpin. E kavërdisim. Dhe më mbrapa pasi të na jetë bërë gati, do të shtojmë këtu qumshtin. Dhe thamë që për përgatitur të bashamel, do të na duhen 4 lugë miell, 4 lugë gjarë, 4 gota qumësht, 2 të verdha veze, 150 gram djath të verdhë, që gjysmën e sasisë të djathit e hedhim brenda kur përgatisim bashamelin, edhe gjysmën tjetër e kemi në momentin që do të përgatisim, pra do të përmbledhim pasticën për të bërë gati. Dhe e rëndësishme të një bechamel është të trazohet vazhdimisht. Të trazohet dhe duam që mielli të arrijë atë fazën e dur të na bëhet si në ngjyrë ari për të hequr erën e miellit. Dhe e kemi gati neve tani këtë. Dhe fillojmë dhe shtojmë qumshtin. Ka dysa mënyra, nëse kam që mënyra që e hedhim qumshin në mënyrë graduale, ka që e hedhim edhe në moment të gjithashtu si që e hedhun tani, nuk ka problem nëse do të na bëhet kokriza, nuk na prishe struktura e miellit, nëse vazhdojmë që ta përzijem. Në momentin që neve kemi bërë kavërdisjen e mirë të miellit me gjalpin, nuk kemi mundësi për të na prishur struktura e bechamelit. Ajo do të filloj, do të bëhet si një masë kremoze. Fillojmë e përpunojmë dhe kemi këtu vezët, të cilat tash që unë do të hedh vetëm të verdhat e vezëve, ndërsa të bardhat do t'i hedh tek makaronat. Po. Dhe një lukë të vogël atë, që po Niki. Në momentin që do filloj të lidhet edhe pak, jo, edhe pak, edhe pak lutem Niki sepse dua që të më lidhet, të filloj të trashet, të rëndohet. Fikset, po, dhe pastaj hedhim vezën. Ja dhe pak dhe do të jemi gati. Po. Po. Niki mund t'i hedhësh? S'ka problem se edhe po ngeli pak. Jo, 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 nuk ka asnjë problemi. Po. Falenderoj. Këtë pjesën tjetër tani e hedhim tek makaronat. Po. Pra e përpunojmë. E zijmë dhe pak që të na iki era e vezëve dhe do të shtojmë këtu tani akoma edhe pak djath të verdh. Që këtë djathin mund ta hedhim edhe
është bërë gati. Në momentin që fillon edhe lëshon flutka, është gati. Hedhim edhe një pak djath. Armoskati do ta hedhim në moment fare të fundit, Niki, kështu që nuk ka problem. E kemi gati bashamelin, jemi në momentin tani që do të bëjmë edhe shtrimin. Të ndërtojmë pra. Po, të ndërtojmë pastërtat. Do të hedhim gjysmën e sasisë. Makaronat. Makaronat e gjata. Makaronat të cilat po, që janë më të plota, më të madhe. I zim në mënyrë al dente për 3-4 minuta, ndoshta edhe 5 minuta. Do të hedhim këtu tani edhe këtë masën e përgatitur. Pra, një shtres makarona, një shtres nga salca apo përzierja që përgatitur. Po, veç se, falenderit, ne ke heqim dafinë, nuk e lëmë brënda. Ti largoj këtu, Katerina, që të hapa... Po, veç se djathi më duhet që të... Ndërkohë bëjmë shtresën tjetër me makarona. Mes? Po, kur fërë. Tani, shtresa tjetër me makarona dhe... Në fund do të shtojmë edhe bashameli. Bashameli në fund. Pra, tre shtresa makarona, brënda mbushja me thjerzat dhe sërish makarona. Ndërkohë, duhet të shtojmë këtu dhe kam bërë një proces që duhet të tregoj të lutim Niki nëse ka mundësi të mos jesh pak qumësht, sepse duhet të tregoj diçka për anvisat. Pra, si që e shikoni, mund të ma hedhësh Niki në të njëjtë nen këtu që kam pasur qumëshin. Po. Atere, të tregojmë këtu sigurisht që edhe kamera në ka fokusuar. Nëse shikojmë, do me thënë, ose e kemi ndoshta, sepse dy lukë, themi, ose 4 që janë masa dhe 4 gota qumësht. Ndoshta, luga, njëna është mbushur pak më plot, të tjetra më bosh ose kësho. Dhe shikojmë tani, sepse nuk kemi masur gramaturë, janë me syja të gjera. Shofin që kjo bashameli në është bërë pak më i plot, dhe unë nuk e dua kështu të plot, bëhet bashameli edhe kështu i plot. Unë e dua tjetë pak më i lëngshëm, dhe për të realizuar, dhe për të ardhur prapë, do me thënë atë... Ishtojmë pak qumësht. Ishtojmë qumësht dhe e përzijem. Nuk e të razuar ajo, vetëm thjesht dhe bashkojmë për bërësit dhe do bëhet në masë homogene. Do e lëni edhe në temperaturë të sobës, do edhe kështu në moment, por nuk ka nevoj pëse ta vendosi përsëri në sobë, sepse qumështi është i zirë, nuk ka asin loj problemi. Pra tani, sepse thash që duaj që bashameli tjetë pak si lëngshë, mos tjetë shumë i plotë. Tani do të jetë edhe arë mos fatë aty. Po, midhë pak, Niki. Je parom të mirë arë mos fatë. Je parom dhe i shkon shumë bashameli. E kemi gati. Okej. Edhe fillojmë tani edhe hedhim në gjithë një spatur për të hapur në një mënyrë të një trajqme. Të marizën këskoma, si që janë gjitha enët, në fakt edhe raksja e dorës, edhe enët e guzhinës. Këtë bashamelit për qenë për me e konsumu edhe kështu si që është, është një krem fantastik. Një njerë shumë e mire bashamelit. Atere, e hapim. Dhe sërish, i duhet dhe pak djath, besoj në fund. Pa tjetër, dhe përfundojmë me djath. Dhe biles, nëse duam, mund të mbajmë edhe pak gjak, për t'i dhënë edhe një tjetër aromë, por edhe në gjyrë i e për gjalpi në fund. Dhe e kemi përfunduar një pastiqe ndryshe. Faleminderit, Niki, ta pastroj dhe pak atje se gjithmonë që i vendosim gjërat në furrë, duhet i kemi edhe të pastruara. Në disa mënyra për përgatitjen e pastiqes mund tjetë me bizele, mund tjetë me spinaq që kemi sjellë, të herë kemi sjellë akoma më të plotë, më të shëndetshme, me thjerza, në mënyrë që të na i konsumojnë edhe fëmijës, dhe kjo është lufta për... Dhe mënyrën se si i përgatitëm këtë pastiqe sot Niki, fëmijët nuk do të kuptojnë nëse është me bizele ose nëse është me mish të grirë. Do të amendojnë me thjerëza. Do të amendojnë se kemi bërë një pastiqe me mish të grirë. E kemi përfunduar. Unë po bëj një përmbledhje të përbërësve, 400 gram makarona për pastiqe, makarona të gjata, por gjithse si Katerina mund t'i edhe makarona të që kanë në shpi, anvisat apo jo? Po, sigurisht, nuk ka problem, të loj pastiqe mund të bëhet me çdo loj makaroni. Po, 300 gram thirzat, 3-4 lukë gjele vajulliri, 2 qep mesatare, 3-4 domate, gjysëm lukë gjele salc, 2 lukë gjele uthull, gjysëm lukë kafeje sheqer, krip, piper, dafin dhe beshamel në full, si që ndoqët dhe procesin e përgatitjes.
pastichen më një herë në furrë me pak një shkëputje e shkurtër, pak publicitet, rikthehemi për recetën tjetër. Nuk tham temperaturën, në 180 gradë 35-40 minuta. Shumë e rëndësishme, patjetër. Kjo është mënyra. Bëhemi gati tani për përgatitjen e një tjetër recete, e cila është e ëmbël. Një ëmbëlsirë e ftohtë, një ëmbëlsirë që përgatitet shpejt. T'i afrojmë të gjithë përbërësit që t'i shikojnë shikuesit zonjat tona. Afrojmë edhe ato përbërësit e tjerë, Katerina? Atëre. Dhe na tregoni se për çfarë bëhet fjalë. Tham me 4 përbërës faktikisht duhen për të përgatitur këtë ëmbëlsirë, një ëmbëlsirë të ftohtë dhe shumë edhe e kënaqshme për sidomos për fëmijët. Po jo, pse jo, edhe për ne të rriturit dhe ne i konsumojmë dhe i kemi qef këto lloje ëmbëlsira. Atëherë do të na duhen një pako biskota savajard, gjithashtu do të na duhet 1 litër lëng bananeje. I kemi të gatshme këto. Gjithashtu 350 gram pana pasticheri. Këto janë përbërësi kryesor, përveç se edhe 3 zafe buting. Buting të cilat nuk duhet, mund të përdorin shije vanile, karamele, pra në shije të ndryshme, po që kombinimi më i mirë është me këto vanilet, me karamelet bëhet një kombinim më i mirë në lidhje me bananet. Po jo, vetëm sepse edhe frutat shkojnë me njëra tjetër, nuk është se na jep ndonjë kështu. Unë e kam përzgjedhur me një shije karamele. Pra këto janë përbërësit dhe në fund fare sipas dëshirës pastaj sigurisht me kakao, me një spërkatje kakao, me arra të thërmuara ose kështu siç ngelet në fund fare, prap do të ishte mirë, mund të bëni një shtres me banane në fund, pra keni zgjidhje të ndryshme mënyrën se si doni që juve në fund fare ta servini. Atëherë fillojmë për ta përgatitur sepse këto 4 përbërës janë për të përgatitur këtë ëmbëlsirë dhe veprohet në këtë mënyrë. Atëherë kemi fillojmë që nga butingu. Po, në një enë hedhim butingu në fillim fare. Edhe këtë duhet të thoshja këtu sepse nuk e thash në fillim fare. Ky lloj buting është se që bëhet me lëng të ftohtë, me qumësht të ftohtë, pra nuk bëhet që se ka butinge të cilat vendosim qumshin të ngrohet dhe më mbrapa e hedhim që na bëhet si një krem, krem pasticherie. Por neve këtë lloj ëmbëlsire e bëjmë edhe me buting që nuk ka nevojë që të kemi qumësht të nxehtë, por duhet të përdorim lëngje të ftohta ose edhe qumësht të ftohtë. Atëherë hedhim edhe 1 litër qumësht. Më falni, lëng banane, të cilin tani bashkë me pudingu do ta do të bëjmë një rafi, një përzierje. Dhe këtu nga pana pasticheri do të hedhim rreth 200 me 250 gram. Me sy i përdorim neve këto dhe i shikojmë. Po. Këtë gjysmën e masës, të duhet në një rafë se teli apo jo, duhet me rafë elektrike Niki, ka marr masat dhe i kam këtu. Sigurisht fillojmë fare në qendër që mos të Po. Pra duhet një përpunim i mirë në fillim fare të lidhe dhe të na bëhet një masë kremoze. Po. E kap jo, duhet pak mbledhja me nga anësh, sepse ja ke aty marizën dhe e trazojmë pak. Na ka mbetur në fund. E pa përpunuar. Kështu që vazhdojmë. E përpunojmë dhe akoma që të na lidhet. Që të tretet mirë pjesa po, e fundit, sa do të bëj punë rastja elektrike. Sepse është një loj si nisështë, po. Edhe na... Atër e vendosë dhe këtu, sepse ati do të bëhet edhe... Kjo ëmbëlsirë do t'jetë në frigorifer, kam për shpëtet për nga dhjorë. Dhe do të në pikset në frigorifer, ato ma më shumë, do të lidhe.
edhe pak që të filloj që të lidhe. Do ta lëm edhe pak. Dhe nuk ka problem se kemi këto rafse të cilat kemi bërë këtë përpunimin, sepse këtë tani, ose mund ta bënim në fillim fare, që të bënim se kjo, pjesa tjetër e kremës, e panës pasiqeri që neve mbajtëm, do ta kthejmë në një marengë. Kështu që vazhdojmë... Pra, nga gjendja e lëngshme, në gjendje do ta sjellim në më të ngurtë në një formë marenge. Gjithmonë e përdorim të rafsen e vezëve në qendër, që mos na bëj spërkatje në tryezën tonë. Dhe të kekemi si që është marenga, pak a shumë të lea të përshpipjen. Po, duhet jetë ma e plot, kjo më. Kemi më të plot, në më qenje të ngurt pra. Edhe pak. Nuk ka nevojë të përdorim asnjë lloj arome tjetër, sepse edhe kremi ka lëngu, lëngu ka atë aromën e karamelit. Që jemi të plotësuar nga shijet dhe aromat. Ndërkohë e kemi gati edhe të pjesën e panës pasiqeri, të cilën e kemi bërë në marengë. Dhe si veprohet më mbrapa, atëherë marrim biskotat. E afrojmë diku këtë. Ta pastroj pak më qenëse i shtrojmë në tavë. Edhe na u bë pak. Momenti montimit tani të përbërësve. Nuk ka problem se i pastrojmë në fund, Katerina. Në çdo kuzhinë ka ndonjë spërkatje, ndonjë. Po, sigurisht. Atëherë si veprohet? Është shumë thjesht mënyra se si do të bëhet. Pra, marrim një formë të cilën ne do të përdorim. E vendos këtu brenda sepse do të na duhet më mbrapa. Do ta luajmë me diçka? Jo. Jo, jo, nuk ka nevojë sepse kjo do të vendoset, do të mbulohet nga kremi dhe do të vendoset në ashtu. I vendos kështu siç janë. Mundësisht i bëj në këtë anë kështu. Nuk është se ka ndonjë problem se si mënyra se si vjen lart apo poshtë, sepse ato do mbulohen me krem dhe nuk do na duken. Edhe një dy për së gjati, besoj do të. Patjetër. Edhe një shtres këtu. Edhe një këtu. Jemi në rregull. Tani hedhim të masën e përgatitur. Kjo do të mpikset në momentin që do të vendoset në frigorifer. Do të mpikset në momentin që vendosim në frigorifer. Në frigorifer. Ta fshim pak këtu anash? Mund ta fshish niki ose mund ta merrni edhe me një, nuk ka problem. Është më praktike. Kjo pjesë i vetëm i vendosim pak biskota se kanë lëvizur nga vendi. Jo, do të qëndrojnë ato se do të vendos pak nga kjo pjesa kremës, edhe pastaj në fund do të bëjmë edhe do vendosim shtres tjetër me biskota? Patjetër. Do të kemi edhe një shtres tjetër. Do të kemi edhe një shtres tjetër me biskota. Thjesht pak sa për të lidhur. Tani, sipas dëshirave, nëse kemi në këtë moment mund të shtojmë tani edhe arat të thërmuara. Ose copa çokolate. Nëse preferencës dhe mundësive. Atë doja të thoshe edhe unë si pas. Shtresa tjetër tani me biskota, savojar. Në të njëjtën drejtim, pa tjetër, sepse është duhet pastaj që të na ndihmojë dhe mënyrën për ta serviru, nëse e vendosim në të njëjtën drejtim. Dhe ato zbuten pastaj në momentin që e vendosim në frigorifer, zbuten, marrin pastitjen. Kështu që gjatkohës që ne besoj do të arrim edhe kohën pastaj për ta shumë, meqense kjo tani siç e shikojmë është pak më e hapur forma në krye, sepse ato zbuton dhe pakësojmë ashtu. Zvogëlojmë vendose edhe një. Të një këtu dhe jemi okay. Shtresën tjetër. Atë edhim edhe shtresën tjetër tani. Shtresën e fundit. Dhe që përfundonë me këtë shtresë? Po, po, me këtë, me këtë, me arat thash çokolata, por unë do të bëj me kakao. Se dhe kakao e i shkon jashtëzakonisht shumë, pra është dhe një produkt që sigurisht që dhe anvisat mund të kenë në familje.
Kështu që mos i vënë në mundim të kërkojnë. Tani është edhe koha e arrave dhe arrat janë ato që i shkojnë jashtëzakonisht shumë. Por dhe kakaua do të ishte diçka e veçantë. Dhe na sjell në atë idenë e tiramisus. Faleminderit Nikit, marr fakta pastroj pak anash. Ah, kartopecet lutem. Faleminderit. Kjo është një ambësi që nuk do të piqet, kështu që nuk kemi rrezik që të na quhen anët më të errta se sa në. E thjeshtë për estetik, jo se nëse kemi hallin e përpjekje, por thjesht që të jetë e pastër. Po, un kam një ide për shkakun, me ato kakaun e mund të ta personalizojmë këtë ëmbëlsirë ose mund të shkruajmë diçka me kakaun, për shkakun mund të kenë ato format që mund t'i japim forma e emërtime, mund të vendosim një lugë edhe pirun, për shkakun ja mund të marr, lutem Niki, meqense un mbaj lugën ti. Mendoj që edhe më një lugë pirun këto janë të mëdha, ose edhe dy lugë. Dy lugë, një më të madhe, një më të vogël. Atëre, kemi Nikin dhe unë. S'ka nevojë. Unë të jem kë më e vogla. Dhe pasaj në fund do t'i heqim. Shumë. Meqense ishte ideja e Nikit, e bëjmë kështu. Po sigurisht që neve edhe na bien pak gjëra këtu në tryez. Edhe në shtëpi ndodh kjo gjë. Kështu që edhe në pasticeri, ato punojnë, bëhet gjëja. Nuk do të pretendojmë të gatuem dhe të mos pikojmë, mos bëjmë pak. Edhe pak tu anash. Pisa. Na e rëmbeu. Kjo është ëmbëlsira jonë e ftoftë, ndërsa gatimi ngrohtë është në furë, duke u pjekur pasticeja me thjerëza, të cilën me njërë sa po të përfundojmë së sprokaturi apo pudrosuri me kakao, këtë ëmbëlsirë të ftohtë, unë do ta sjell edhe pasticën në mënyrë që të kemi të dyja. Një pastërim. Të heqim dhe lugët edhe pastaj do ta tregojmë. Okej. Okay. Kujtes, kujtese. Mos u nxito. Mos u nxito që të mos e prishim ëmbëlsirën tonë, sepse ne do të sistemojmë pak ambientin me një shkëputje publicitare dhe kur të rikthehemi do t'i kemi të dyja gatimet tona në tryez, duke u treguar juve se çfarë trajte përfundimtare do të kenë ato. Do të përfitojmë nga rasti që ta vendosim për aq minuta sa jemi shkëputur edhe këtë ëmbëlsirë në frigorifer. Në frigorifer do të ishte mirë edhe kjo lloj ëmbëlsirë do të më pëlqente të paktën të qëndronte për një natë në frigorifer, do të ishte akoma edhe një ditë më përpara. E përgatisim të shtunën dhe konsumojmë të dielën në drek, lafi vjen, ose sot për nesër. Edhe një herë përpërsit e ëmbëlsirës së ftohtë i tregojmë në ekran. Është një ëmbëlsirë që përgatitet me 1 litër lëng bananeje, 350 gram pana pasticerie, një pako biskota savojart, 3 pako puding vanilje. Për servirje, arrat të formuara, kakao, bajame, copëza, çokolate e të tjerë, sipas dëshirës dhe preferencës tuaj. Publicitet do të rikthehemi shumë shpejt me dy recetat tona të përfunduara dhe të servira në tryezën tonë. Rikthehemi në momentin e fundit të këndit të gatimit për të servirur të dyja recetat që kemi përgatitur për ditën e sotme. Është pasticce me thjerëza, ajo çka Katrina është duke e prerë për ta shijuar, sepse ka përfunduar. Sigurisht që është e ftohtë, duhet qëndruar për të ulur temperaturën, por ne vetë do ta të prihet siç duhet në të ta servirim tek zonjat tona. E ta për pak pjatën unë që të mos e kesh vështirë andë larë. Niki, s'ka problem. Neve do të servirim, do të servirim thjesht. Servirim qik atë që do të provojmë. Të që do të provojmë. Ndërsa, kuriozitetin e gjës. E gjës. Atere. Si të duket, Niki? Kombinim shumë i mirë, Katerina. Unë do të thjerëzat, do ta provoj, do me thënë duke i marë, do marë, do me thënë edhe kremin, edhe thjerëzat dhe makaronat, do ta provoj të shofim se qa është bërë. Jo, realisht më pëlqen shumë, më pëlqen dhe aroma pak që ndjet shumë pak e arës muskat nga beshameli, unë des për atë aromën e mirë,
Kështu që vërtet që nga bërë shumë e shishme, por këtë nuk duhet ta them unë, këtë duhet ta thon anvisat, të cilat ato do ta përgatisin me shumë dashuri në shtëpinë e tyre, jo vetëm për fëmijët, por për gjithë pjesëtarët e familjes. Uroj që ta fëmijët të gatuan pastiçen, ëh, kështu që sa të na bëhet rutina ajo pastiçja që përgatisim vazhdimisht, më mirështojmë këtë recept për të ndryshuar, për të ndryshuar gjën dhe për ta bërë edhe më të shëndetshme drekën tonë, pse jo? Është shëndetshme kombinimi i fasuleve për shembull, pse bëjmë pilafin, sepse kombinojmë fasule me pilaf, makarona me thjerrza. Pra ja kemi gjetur anën dhe mënyrën e të kombinimit të produkteve ushqimore. Nuk guxoj ta prek ëmbëlsirën e ftohtë sepse duhet të ftohet akoma në frigorifer. Duhet qëndruar dhe ashtu si thash edhe përpara, të paktën të qëndrojë një ditë, do të jetë edhe më mirë sepse e bëhet më e shijshme edhe kur është e ftohtë e freskët, na shijon shumë më tepër. Bukur fare. Të dyja këto receta padyshim në balkanue.com dhe sigurisht në YouTube aty ku na ndiqni dhe klikoni për të mësuar dhe për të gatuar së bashku me Katerinën në kuzhinën tonë në Villa 24. Të falenderoj. Faleminderit Niki. Faleminderit. Mirupafshim me ju të dashur anvisa dhe miru takofshim nesër në të njëjtën orë këtu tek Villa 24. Ne po vazhdojmë të konsumojmë pastiçe. Patjetër do ta shijojmë se jo. Naturalisht, FAB, ujë natural oligomineral.